Mirëmbrëma miq, sot dua të bëj një video për ju që vini këtu në Korçë, na kërkoni ne dhe na ngatroni me dyqanet e tjera. Kur vini këtu në Korçë, kemi dyqanin i cili është përballë terminalit këtu. Dhe tabela këtu lart lexon veshje sportive Braja. Unë kam bërë dhe video të tjera dyqanet që ju mos të ngatrojeni, sepse më keni pyetur shumë herë. Ky është dyqani i vogël 150 metra katror modë dhe dyqanin tjetër 500 metra katror modë e kemi këtu afër, i cili është përballë West Park, pas pallatit të parë. Shumë klientë kanë erdhur dhe më kanë thënë që luajnë rolin tregtarët sikur jam unë, që Brajani është mbyllur sot. Pastaj thonë që ne jemi më të mirë se Braja. Në qytetin e Korçës jam i vetëm që ka dyqane gjigande, ky është 150 metra katror modë, siç ju thash, është dhe dyqani tjetër 500 metra katror modë, të cilin e kemi këtu afër. Shikojeni? Ky është veshje sportive Braja, ku komplet katin e parë të pallatit e kemi vetëm ne. Këtë video po e bëj më shumë për ju tregtarët ignorantë që lozni rolin si kur jam unë, pastaj më shani, pastaj nuk e di. Kam dëgjuar shumë fjalë të këqija nga klientët e mi, nuk kam bërë shumë video të tilla, edhe këtë që po e bëj sot po më vjen turp, sepse unë nuk krahasohem jo me tregtar këtu në Korçë, po në të gjithë Shqipërinë. Flasim me vepra, këtë nuk e them unë, po e thot e gjithë bota. Veshje sportive Brajan është dëgjuar kudo. Kemi mbyllur porosira në të gjithë botën dhe të gjithë na njohin. Por është turp të hiqesh tjetrit si kur je veshje sportive Braja. Unë e di që më ndiqni me akaunte fake. Dhe erës tjetër do t'ju vendos klient me kamerë për ju që më shani dhe do t'ju nxjerr nëpër TikTok, nëpër jeta është qef. Keni kujdes këtë radhë se do t'ju bëj lojra aq të bukura sa që nuk ja u pret mendja. Dakord, është më mirë të shikoni punën tuaj se sa të më përgojosni keq nëpër klientët e mi, sepse në fund prap vin tek unë dhe mi thon të gjitha. Ju përshëndes, vazhdoni të më ndiqni, edhe ju që më doni, por edhe ju që s'më doni, vazhdoni më ndiqni, kam shumë surpriza për ju.